Mi për të folur për luftën në Ukrainë, deklaratat e fundit surprizuese të Francës dhe Gjermanisë, por edhe se çfarë po ndodh në Gaza, në luftën me Izraelin, mes Izraelit dhe Hamasit, kemi të ftuar në studio ekspertin e sigurisë zotin Arben Çuko. Zoti Çuko, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit për ftesën. Në fakt zoti Çuko, do ta fillonim pikërisht nga kronika që sapo pam, marrveshja Scholz-Macron, të cilët deklarojnë se Ukraina duhet më në fund të lejohet të sulmoj bazat ushtarake në Rusi me armët tona, ka thënë Macron. Putin nga ana tjetër deklaron se me trupat perëndimore në Kiev lufta e tretë botërore është në prag. Pyetja ime është, po luhet shah në këto momente mes fuqive të mëdha? Në fakt në këto momente mund të duket sikur luhet shah, po lëvizjet nuk janë gur shahu, po janë armë, janë pajisje, janë ushtri që grumullohen, që riarmatosen, që afrohen afër fronteve të luftimit. Unë mendoj që situata e shumë përkrejsuar geopolitike do na çoj drejt një lufte, drejt një eskalimi situata, le të themi, se inshallah nuk ndodh lufta. Ndërkohë, lajmi që dy liderët e dy vendeve më të fuqishme të Evropës perëndimore bën të deklaratë që ata e lejojnë ushtrinë ukrainase të godasi trupat ruse në territorin rus, edhe kjo tregon një lloj vendosmërie e cila duhet të shoqërohet me masa të tjera të tipit me masa të tjera ndihmuese për Ukrainën. Duhet ta dini që Ukraina 6 muaj, edhe sot praktikisht i flasim, ka qenë pa ndihmë perëndimore. I ka dhënë pak anglezët, pak francezët, bëhet fjalë për armët me larkëdhje të madhe. Këto Storm Shadow dhe Scalpi francez, keni parasysh që është ka larkëdhje deri në 300 kilometër. Ndërsa Gjermania, Scholz për çuditë sot e dha lejen, po në fakt nuk i ka dhënë armën me rreze të gjatë Ukrainës. Ata kanë një raket kruiz shumë moderne që quhet Taurus me rreze 500 km. Nuk i kanë dhënë. Shpresoj t'ia japin. Evropa praktikisht është e papërgatitur për një konflikt të zgjatur me Rusinë. Praktikisht sot i vetmi mur mbrojtës i Evropës perëndimore ndaj agresionit rus është muri polak.